Emrin Allahut të gjithë mëshirshmit, mëshiruesit, falënderimet i takojnë vetëm Allahut, fuqiplot, paqja dhe bekimi i Allahut qofshin mbi të dërguarin e tij Muhammedin sallallahu alaihi wasallam, mbi familjen e tij të pastër dhe të nderuar, mbi shokët e tij besnik dhe mbi të gjithë ata që e ndjekin dhe pasojnë rrugën e tij deri në ditën e gjykimit. Vëllezër të dashur, jemi akoma në hadithet të cilat flasin për respektin ndaj prindërve. Sot kemi një temë tjetër e cila flet për ndalimin me sha robi prindërit e vet, me ofendu robi prindërit e vet. Si i ofendon dhe si i shan robi prindit e tij? Është ndoshta i çik e habiçme. Nga Abdullah ibn Amr transmetohet se i dashmion sallallahu alaihi wasallam ka thënë: Min el kebairi en jeshtu me regjulu walidej. Prej gjunaheve të mdoja ashtë që me sha robi prindrit e vetë. U habidhen sahabet dhe i thonë: Fakalu kejfe jeshtum, e si ka mundësi që robi t'i shaj prindrit e vetë? Kale, jeshtu mu regjule, fe jeshtu mu e bahu wa umme. E shan tjetrin, edhe aji ja këthen duke i sha nonën edhe babën. Pra, në këtë mënyrë bëhet shkak robi në mënyrë indirekte që ai të shajë dhe të ofendojë prindërit e vet. Prandaj robi nuk duhet të shajë, nuk duhet të ofendojë, nuk do ta nxisë tjetrin. Filloj ta shajë me lloj-lloj fjalësh, me fjalë rrugësh, edhe i kthehet ai nonën, babën, familjen, farefisin, gjitha filloj merr me radhë, edhe bëhet njeriu më ignorant se ignoranti, më i keq se i keqi. Edhe në këtë mënyrë, pra në mënyrë indirekte, është bo shkak që ai të shaj nonën dhe babën e tij. Pra është ka gjunahet e mdoja. Edhe kjo është një mënyrë që robi t'i largohet ofendimit dhe të shames. Nuk duhet që robi më obo ignorant, më obo gjahil, më obo fjalë keq, me përdor fjalorin e keq, fjalorin e pisët. Shpeshherë kemi thonë që i dashmion sallallahu alaihi wasallam ka qenë njeriu më i lartë në moralet e në moralin e tij, në moralet e mira. Edhe ka thonë: "Bu'ithtu li utammi me makarim al-akhlaq", jam dërguar që ti përmush moralet e larta. Ti plotësoj ata, të arrij gradën më të lartë me këto morale. Dhe këtu ka shembullin më të mirë për të ndjekur besimtari, ai i cili do me qenë një njeri ashtu si kurse don Allahu subhanahu wa ta'ala. Pra në këtë mënyrë robi i largohet fjalës keqe, i largohet ofendimit, edhe në qofë se është mërzit, edhe në qofë se ka një zëng, po nuk përdor fjalorin e keq dhe nuk nxit tjetrin që ta ofendoj atë tek familja ti ose tek farefisi i ti. Çfarë dënimi ka sjellja e keqe me prindërit? Çfarë dënimi ka? Thot profeti sallallahu alaihi wasallam në hadithin e transmetuar nga Abi Bekra, ani nabi sallallahu alaihi wasallam qal: "Ma min dhanbin ajdaru an yu'ajjala li sahibihi al'uqubatu fi ma'a ma yuddakharu lahu min al-baghy wa qati'ati ar-rahim." Nuk ka ndaj gjuna, thot i dashmion sallallahu alaihi wasallam, që i takon me i zbrit dënimi në dynjë përveç asaj që i është lënë ditën e kiametit për në ahiret. Por se i takon atit një gjuna, një dënim tjetër në dynjë para ahiretit, se sa zulumi dhe ndërprerja e barqeve, lidhjes farefisnore, edhe lidhja më e afërt
është nona e baba. Dhe pastaj, duke u largu, avash, avash. Ka gjaja, daja, tezët, halët, edhe këshu më radhë. Pra, nga gjunahet, që mos shumë ti i takon që ti zbres i herë dënimi në dynja, përveç asaj që i është lënë për në ahiret, se sa këto dy gjona. Prandaj, vlezën, zulumi, padrecia është gjë e modhe. Mos dil para Allahut subhanahu wa ta'ala dhe i ke bo zulum padrecin do njerit. Tjetë, kusht tjetë. Mos dil para Allahut edhe ke në qaf padreci. Sepse nuk ke për ta bo hajrin. Padrecia është e modhe. Edhe tjetra, në qoftë se robi, interpret lidhjet. Edhe tham, lidhja më e fort është me nonën edhe me babën. Andaj shpesh herë një gjën, loj loj rastesh, e loj loj historish, Zoti me madhninë e vetë në rujt. Në një hadith të cilin e transmeton, Ibn Umeri radiallahu ta'ala anë, thotë, Buka ul walidejni min al uquqi wal kebair. Me i lon robi, me i bo prindrit e vet, me qa prej zulumit, prej padrecis, prej sjellje skeqe, prej sikleteve që i jep robi, është prej mos respektit ndaj prindrëve dhe prej gjunaheve të mdhoja. A Zoti më madhin e vet na fal. Mirë po duhet me ditë edhe i diçka vllai i dashur. Robi i thoni fjale, si ta gatuj, do ta haj. Si ta bësh ushqimin, ashtu ke për ta hongër. Po i hudhe kryp shumë, i shullin ka për dal. E në fëmijën tat, si ta edukosh, e si ta mash, e si ta rrisësh, ashtu ka për qen. Nuk themi se shoqëria nuk ndikon, po të paktën ti bëj atë që ke obligim me bë. Që me umunu me eduku mirë. Ky i vogël me mor shkaqet, mos me thonë që hasa është i vogël, hasa s'ka problem këtu, s'ka problem atje, deri sa kur të vi koha që ti t'i thush, hajde birë që këmë falemi, priti herë, jo se do dalë, jo se do shkoj, edhe largohet vetë vetiju. Pra, robi duhet me eduku, mirë po duhet me eduku dhe vetën e vetë, që ta rritë edukoj edhe fëmijët e ti. Pra, robi, duhet me umunu vllai dashun. Jo tjetër, me u lutë shumë. Sa herë noshta, rrim duke u lutë Zotit, që o, Zot, mi bot hajrit fëmijët e mi. Mi ruj nga rruga e keqe. Mi bot hajrit, me sinceritet. Do na vi neve, hadithin nga profeti sallallahu alaihi wasallam, të cilin e transmeton Abu Huraira, sahabiu i nderuar, thotë dashmion sallallahu alaihi wasallam: "Thalathu da'awatin mustajabatun lahunna." Janë tre lutje, tre dua, të cilat janë të pranueme, u përgjigjet atyne. Da'watul mazlum, duaja që e bën ai person të cilit i është bërë padrejtësi. Pra ne themi e vlezën, kujdes nga padrejtësia. Se tiri rahat, mirë pa i tjetri që po vu sikletin prej teje, i gre durët tek Allahu subhanahu wa ta'ala, i drejtohet Allahut madhnushëm, edhe nuk e bon pikën e hajrit. Sepse ajo lutje shkon pa perde, pa penges tek Allahu subhanahu wa ta'ala. Tjetë qëfar tjeta i robi, mërë për robi më 99, që robi më i kesh me qenë, në dy një, në qovë se ti ke bo pa drejtësi, lutja ti të është e pranume ka Allahu subhanahu wa ta'ala. E jo më me qenë e robi mirë, e jo më me qenë e muslimon, po edhe mos me qenë për tyne, gjdo njeri që i bohet pa drejtësi, e ka lutjen pranume ka Allahu subhanahu wa ta'ala. Wa da'watul musafir, edhe lutja udhëtarit. Robi kur merë udhëtim, udhëtimi ka siklet, ka vështirësi. Edhe i ka dhonë Allahu subhanahu wa ta'ala një mirësi. Këti robi i ka dhonë lutjen e pranushme. Pra ne
Robi le ta shfrytëzoj udhtimin jo vetëm me pa e me gjithdisë sa ne i kënej, por sa edhe me u lutë Allahut subhanahu wa taala se i ka dhonë një mundësi më tepër që atij t'i pranohet lutja. Mirë po duhet me pas kujdes edhe i diçka tjetër. I dashmion sallallahu alaihi wasallam ka përmendur një rast. Thot solli shembullin e një personi i cili ka marrë një udhtim të gjatë, edhe prej këtij udhtimi o rast kapit, o lodh. Edhe në qoftë se robi do të përfitojë udhtimin me karvan, besoj se është shumë i lodhshëm edhe i sikletshëm. Ti mund të udhtosh me autobuzën e ke për të rast kapit, jo më të udhtosh atëherë me kafsh apo në kom. Thot masi o rast kapit, o lodh, o pluhuros, o zhubros, gre durët ka qjelli duke thonë, o Zot, o Zot. Mirë po thot i dashmion sallallahu alaihi wasallam, wa mat'amuhu haram, wa mashrabuhu haram, wa malbasuhu haram, wa ghudhiya bil harami fa anna yustajabu lah. Mirë po ka hangër, ka pi haram, është vesh haram, është ushqyme haram, e si ti pranohet duaja atit? Pra duhet me pas kujdes me mor shkaqet edhe të pranimit të duas, se në është ta mund bësh në i gjuna, mund ta ushjesh vete tate me haramin, edhe nuk pranohet lutja tek Allahu subhanahu wa ta'ala. Pra, origjina është që udhëtarit i pranohet duaja, lutja. Dhe thot i dashmion sallallahu alaihi wasallam, wa da'watul walidi ala waladih, dhe duaja e prindërit për fëmijën e tij. Duaja e prindit për fëmijën e tij. Prandaj vllai dashun, ke një mundësi të madhe që ta shfrytëzosh. Ruini këto kohë, shfrytëzojini me lutje sa më shumë. Lutjuni Allahut subhanahu wa ta'ala për familjen, për fëmijët. Dita ditës shtohen të këqijat, shtohen sprovat, shtohen pisliqet. Mirë po, atë që ke ndorë shfrytëzoje, edhe pjesën tjetër leja Allahut subhanahu wa ta'ala. Ngrej durët, o Zot, mi bot hajrit, na ruj, na jep rizkun halal, na ruj ka çdo e keqe, na ruj ka çdo siklet, na e largo shoqnin e keqe nga fëmijët tanë, na e largo njerëzit e këqij nga ne. Shfrytëzoje ditën e xhumës si puna sotme. Në ditën e xhumës ka një kohë që nuk i lutet robi Allahut në te, vetëm se i pranohet ati lutja. A dhe shfrytëzoje vllaj dashun, pra je prind, e fitove një mundësi, po ke ditën e xhumës, e fitove një mundësi tjetër, po je duke bëju ibadet, je duke u falë Allahut subhanahu wa ta'ala, një mundësi tjetër, po je me abdes, një mundësi tjetër, po je në shpinë Allahut, një mundësi akoma më shumë. Prandaj vllaj dashun, me i shfrytëzu sa më shumë të gjona, se nuk të vinë. Drejtoju Allahut, s'ke gjëndor, mbështetju Allahut subhanahu wa ta'ala, qëtë këtë bo Zoti kismet pastaj, ti bo atë taten. Pra duke u lut nga një anë, duke u munu me i eduku nga anë tjetër, që të paktën të kthehet kjo edukat, dhe kjo, ky edukim, ky mësim, të kthehet në mirësi, ta shohësh më mrapa, këtë mirësi. Se ndryshe, i ke bo vetë zullum vetë state. Në qovë se ti do të lesh mazdore këto gjona, atëherë ti i ke bo zullum, mos prit që fëmija jote nesër pas nesër të respektoj. Saj, shko ke shkolla, mëso ke shkolla, dë mësoj që të ketë lirin e mendimit, lirin e shprejhjes, të boj si të doj vetë. Po, do ti me ngrejti qik zonin, prit, se në është ta vjen edhe numri telefonit që tak ti bosh me ngrejt zonin, a tak të rego telefonin. Pra, mos bo prov, të vje tjetëri, tak, të futën pranga ty, që je prindi. Pra duhet e vllaj dashun, që me umunu, me eduku fëmin, me rrugën e hajrit, me i morë më gjami, me i fol me budësi, me gjetë shkaqet, me diskutu, me ullë, me bisedu me ta, me gjetë mënyrën, se ndryshe, është problem vllaj dashun. Ose do të morin rrugën si që kanë morë
shumë të tjerë. Më u lidh me librin Allahut subhanahu wa ta'ala. Thonte një hoxhi nderum, vllai dashun, mos prano t'ja mësoj fëmijës tat surën Fatiha në një tjetër përveç teje. Mos t'ja mësoj njëri para teje surën Fatiha fëmijëve tuaj. Pse surën Fatiha? Elhamdulillahi rabbil alamin. Pa nuk e kënojmë neve për herë në namazin tonë këtë sure? Po ti e shti pra që e kam su fëmijës tat, qaj, sa herë ta lexoj, sa herë të falet, të dvish përblimi ty. Amon, që ose doja që shpresorit, doj mori shpërblimet aji. Ti ke për të morë vetëm shpërblimi që u munove me që u deri atje. Po sa herë falet, i merë së vapet profesori. Pra ndaj vlaj dashun, mëso vetë, mëso i fëmijët. Munove të edukohesh vetë, edukoj dhe fëmijë tuj. Që Allahu me madhnin e vetë, na i ruj, na i udhëzoj. Me lejen Allahut subhanahu wa ta'ala, gjumon e tjetër, kemi një histori të bukur që ka lidhje me respektin ndaj prindërve. Elusim Allahun subhanahu wa ta'ala që t'i përsosi moralet tona. Elusim Allahun subhanahu wa ta'ala që t'na fali dhe t'na mëshiroj. Elusim Allahun subhanahu wa ta'ala që mos dalim nga kjo gjuma vetëm se me gjunahe t'lame, me sevape dhe pun të ngritura. Elusim Allahun subhanahu wa ta'ala që ta bëj rizkun ton halal. Elusim Allahun subhanahu wa ta'ala që t'na japi neve prej mirësive dhe begative të ti. Elusim Allahun subhanahu wa ta'ala që t'i ndihmoj musliman kudo ku janë. Wa sallallahu wa sallim wa barik ala rasulina Muhammedin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. La ilaha illa Allah Muhammed Rasulullah. La ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah.